Kreu i integrisë Vali Ahmeti ka kërkuar nga FBI që ta mbikëqyrtër procesin rreth rastit të Monstra, ku 6 persona janë dënuar me burg të përjetshëm për vrasjen e 5 fishtek liçeni Smilkovës, shkruan Utrinski Vesnik. Utrinski shkruan se për këtë Ahmeti ka biseduar edhe me partnerin e koalicionit Nikola Gruevski. Ndërka që Ahmeti ka deklaruar se lidhur me zgjedhjet e parakoshme për një gjë të tillë nuk ka ambient dhe disponim as brenda koalicionit as tek qytetarët, për as tek faktorin ndërkombëtar, ndërkohë që e ftoi opozitën që të kthehet në parlament. Ai pranoi se ka pak kënaqësi në partinë e tij për stagnimet e proceseve politike të brendshme. Në BDI ka pak kënaqësi. Çdo hap që kemi ndërmarrë ka qenë shumë transparent. Vendimi ynë që tu jepet përparësi në 6 muajt e parë proceseve integruese do të thoshte të shtyem çështjen e përdorimit zyrtar të gjuhës shqipe, si çështje që ne do ta hapnim pas 6 muajsh. Atëherë nuk ishim të vetëdijshëm për situatën në Ukrainë dhe në lindjen e mesme, por ishim në rrethana normale të angazhuar për zgjidhjen e problemit me Greqinë, ka thënë Ahmeti.